Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahu jalla jalaluhu falenderojmë me zemër të gjithë këto. Ati takon falenderimi, lavdata. Ati lutemi me na ndihmu të gjithëve, nga ai ndihem kërkojmë të gjithë. Nga ai kërkojmë falje për të gjithë, për ne, për prindërit tanë, për profesorët tanë, për xhallarët tanë. Salavate, përshëndetje dhe selame, urime më të përzemërta të gjithë nga ky vend i bereqetshëm, nga ky vend mubarak, nga ky vend, ky mexhlis i hajrit, të gjithë së bashku ja dërgojmë më të dashurit tonë, Muhamedit alayhi salatu wassalam. Inshallah Allahu xhaleshanu nuk na bën mahrum prej shefatit të tij ditën e Kiametit. Inshallah ndihma e tij, intervenimi i tij te Allahu xhaleshanu ka më qenë prezant për gjunahet tona, për gabimet tona, kur na do të kemi nevojë për ndihmën e Allahut dhe për shefatin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, për ummetin e tij. Në radhë të dytë, o vëllezër të ndershëm, nuk na ngel neve veç se ta falenderojmë me zemër mësuesin ton, hoxhën ton të dashur. Ai i cili na i ka hapur syt që ti shërbejmë Islamit, që ta mësojmë Islamin. Allahu xhaleshanu o gjëson Shehut Mullah Musallem i dha shëndet dhe jetë të gjatë. Allahu xhaleshanu inshallah e shpërblen me shpërblimet më të mira për çdo fjalë që ka fol tërë këto dekada për më udhëzuar ummetin Islam. I ka shërbyer shtëpisë Allahu xhaleshanu, i ka shërbyer shoqërisë, i ka shërbyer ummetit Islam kudo që i ka ardhur mundësia. Vetëm ai i madhi Zot din se si më shpërblen. E falenderojmë për nderin dhe respektin shokët dhe xhallarët e tjerë që na kanë ardhur këtu, talebët, studentët e dashur, xhamat të dashur, intelektual. Mi kalu disa minuta të bereqetshme, ku në përgjithësi unë besoj thellësisht që hoxha ka folur për këtë tema, po ne sot pak po mundohemi dyqysh me i prezantuar pak me një formë tjetër, me freskuar veten dhe me i freskuar informatat tona, kështu që deri këtu ku na ka pruar hoxha, Allah e ruajt dhe shpërblet me xhenet, pastaj na ta marrim flamurin dhe të hesim përpara. Kështu shkon ai, dorëzon amanetin, talebëve të tij, neve na ka dorëzuar, na inshallah ju dikujt tjetër, edhe kështu vazhdon ky mision. Në më thonë, puna është zinxhir. Na jemi të gjithë mbarën për njëri tjetrit. Edhe hoxhallar të hoxhës Mullah Mazlumit, rahmet ju pas shpirti, hoxhallar të pleqt, hafezar të pleqt, hafezat Nani, Hafez Azizi e tjerë, si ka qenë hoxhallar tanë Hafez Jakubi, Hafez Azizi, rahmet ju pas shpirti, qysh na kanë mësu, e kanë dorëzuar amanetin e tyre neve. Ata kanë shku te Allahu xhaleshanu. Ata kanë punuar deri maksimum, kështu besojmë na. E kanë bën deri maksimum shërbimin e tyre me atë kapacitet që e kanë pas. Edhe nuk na lejohet neve me i kritikua ata. Gjuna është. Wallahi gjuna është, edhe e kum pa të arsyeshëm që na duhet shumë ti mbrojmë dhe thot të mirat e tyre. Kanë bë sfida komunizmit, fukarallokut, familje me fëmijë shumë, shkollimi e dini vetë se çfarë gjene ka qenë shkollimi, i minajt gati xhamis, i minajt gati Islamit, minajt gati ummetit Islam me gjybe e me shall, nuk është lehtë. Pse nuk është lehtë? Ja pra tash, me plot respekt hoqës, na nuk jemi si kur ata. Na thash komunën i kapush me mbajt kryja, hau djersita, hau hiqe gjybe, hiqe këto, ndërsa ata kanë qenë kështu zgjedhën për Allahu xhaleshanu. Te këto e kemi qartë. Ata Allahu i shpërblet në qendër. Nuk bon me hina terren është i ndihshëm shumë. E neve Allahu na fal, po mundohemi tani kështu, me atë dobësi që ka e kemi. O vëllezër të ndershëm, o shok, o xhallar, Allahu xhelle xhelalu thot në Kur'an në shumë ajete, po i marrim disa ajete. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir.
wa dhakara Allaha kathira. Pejgamberin e Allahut, të dërguarin e Allahut xhaleshanuhu, në personalitetin e tij, në punën e tij, në fjalët e tija, keni shembullin më të mirë për burrni, për njerëzi, për gjymërtlëk, për trimëri, për bujari, për devotshmëri, për mirësi, për lapsi nuk i shkruan. Do thot kible dhe navigacion e kemi kënd pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi ynë i dashur në atë periudhë kohore kur e ka përhap dinin islam, misionin islam në fiset arabe, në shokët e tij, lagjën e tij ku ka jetuar në Mekë, në Medinë me çifutët e me krishterët, me arabët të kabileve të ndryshme që kanë qenë pagan, akoma s'kanë qenë musliman, shumë ka hek. Shumë ai Rasulullah është lodhur për ummetin e tij, për neve dhe për këtë din, që na sot ta kemi këtë mesazh pastër. Merrni me mend o vëllezër të ndershëm, ati shumë i kanë bërë dëme fizike, po edhe shpirtërore dhe psiqike, saqë edhe ai është dobësu, sepse ai është njeri. Edhe ati ju ka ngushtuar zemra. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّهُ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Jem duke ditur ne fort mirë, o i dërguar im, që zemra jote, shpirti yt o të ngushtu, ke mund, ke zavall në shpirtin ton prej fjalëve që po flasin ata. Çfarë fjalë arabt? Po fjalë që janë më të zeza dhe më publike në atë kohë, më të njohura. Gënjeshtar, kedhab, mejnun, imar, jo, tamam, kokë. أساطير الأولين وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. Për në tregon pralla, kur gjas ka në realitet, po. Qalu majnunu wazdujir. Po, përsëri i marr, por mirë po edhe këtë e hupi kontrollën. Fjalë alamat rand. E tjera. Mirë po i dashuri jon alayhi salatu wassalam, nuk u dërzu për këtë fjalë. është mërzit, është gushtu, ka hartë e Abu Bekri radiallahu anhu të shokët e tij, ka hartë e familja e tij të Hazreti Atijja, edhe me ata është gajluar sikur na sonte me juve. Dhe përsëri është freskuar me vazhdu misionin. Vazhdoi ummeti islam pikos Muhamedit alayhi salatu wassalam në ato periudha të ndritshme, u përhap dini islam në kadishullin arabik, u përhap dini islam atje larg në Malezi, në Indonezi, ku prej Stambollit duhet 12 orë me aeroplan më udhëtu, ndërsa prej detit Kuq Arab, prej Gjiddes me muj kanë ecë derisa kanë mri atje në Sumatra, në Jakarta, në Kuala Lumpur, në ato trojet e Borneut, të Bruneit, ku kemi qenë edhe na atje larg. Ti ndonjëherë gjatë udhëtimit do kuptu thush ku jam të shkuar, pa ka fund këtë dynja. 3-4 herë buk t'japin aeroplan deri sa të mbrin atje të ato troje tani. Vetëm mendoni largësinë dhe mundin e sahabëve. Erdhën periudha të ndritshme historike, u përhap dini islam. 30 vitet e para ishin në rrugën e pejgamberit alayhi salatu wassalam me islam dhe me udhëzimin e Khulafa Rashidin, me sunet. Mas 30 viteve ka tregu pejgamberi që do të vinë pastaj mbretërit të ndryshëm, do të luftojnë për karik, do të akuzojnë njëri tjetrin, do të luftojnë njëri tjetrin, dhe kështu do të vazhdon. Mirë po, ka ardhur pastaj historia islame, civilizimi islam duke shku, duke lartësu, erdhëm në perandërinë osmane, shekulli 15, 1500, 1600, fillimi i ngritjes, zhvillimit, kur erë Sultan Suleman Kanuni 16, 1670, 1680, aty ke kulminacioni i zhvillimit islam, civilizimit islam, perandorisë osmane, forca, ushtria, çlirimet, u arrit kulminacioni. Prej vitit 1800 e të poshtë,
përsëri për shkaqe të shumta, filloi feja islame dhe civilizimi islam mu dobësua, dal nga dal, sa që në vitin 1924, të gjithë e dini, erdhi vendimi që perandoria osmane të kapitulloj dhe të zhdukët apo të shprishet. Dhe të vjen një qeveri tjetër me një parlament të ri, po, dhe më nuk ka gjykim dhe udhëheqëse dhe qeveri sipas islamit. Këto ishin vitet, do thot, fillimi shekullit 20, 1924, deri tani tash këtë 100 vjet të fundit, po, dora e zullumit, dora e armikut, dora e zez, shumë ushtua, sa që kanë rritë edhe muslimanët anë mban botës, si në Arabi, po dhe troje tjera, që ata të hupin kontrolin e tyre, të dobësohen dhe të qeverisen nga fuqit e mëdha, të coptohen shtetet arabe, të vizatohen kufit e tyre me vizore, nga dy personalitete Saiken Spiko, francezi dhe anglezi, duke pirë alkohol e duke bërë qef, hajde të dajmë këtë tokë të arabëve Kuwaitit qështu, këtë tokë të Emirateve kështu, këtë tokë të Katarit kështu, këtë tokë të Arabi Saudite kështu, ngjyrat e flamujve të arabëve kini pojën ngjyra kuq, zi e jeshilt. Herë që jesin ngjyrën e kuqe nalt, herë që jesin ngjyrën e kuqe poshtë, herë që jesin ngjyrën e gjelbërt mes, edhe kështu ishte halli muslimanëve. Edhe kështu erdhi dhe të halli muslimanëve deri në këtë gjendje. Që tërkush po manipulon, që tërkush po qeveris me ta. A janë në numër të vogël musliman? Nuk janë. Me natalitet, si që ndronë puna e lindja e muslimanëve me vlade më fëmi, jenë mas shumë të në botë që kanë bereqet dhe fëmi që nuk ka kriz të ymetit, të njerëzis, të resurseve apo të burimive njerëzore. Toka muslimane në Arabi, po edhe tash në Turki, edhe gjetiju në Uzbekistan, në Tajikistan, në Kazakistan ato vende, në Azerbajxhan, tokat ma të pasura me naft dhe me gaz natyror. Do me thonë, nuk është kriza materiale, nuk është kriza humane njerëzore, nuk është kriza as ideologjike me fe, dhe më të na kemi problem me fejën tonë, as gjë nuk kemi, mirë po punë, truk po na esil marë. Sa që sot rinia kemi arë në këtë kohë, nuk po mojnë me e gjithë kiblen e tyre, navigacionin e tyre, ka mja majtë. Sfidat e shumëta të kësaj kohë, në njëndër ato sfidat, mungesa e një lideri, mungesa e një shembulli, mungesa e një kible. Po thëmë mungesa e një kible, edhe po thëmë mungesa e një personi, një lideri, islam apo dietar, që sot na, së bashku me shku pas ati. Kjo është tani sfida ma madhe rinis islame, që kanë debatua dietarët e mëdhej, që nga vitet e 50-ta, Imam Hasan al-Banna në Egjipt, pastaj profesor Shahid Sejid Kutubi në tefsirin e tij, pastaj Imam Abul Ala al-Mawdudi në Pakistan, pastaj e Sheikh Tahir ibn Ashur në Tunis, ku kanë fillu regjimet komuniste franceze, të depërtojnë për vende arabe në Tunis, në Algjir, po, e në Pakistan, koha e poetit Pakistani Islam Muhammad Iqbalit, kush i ka lezu poezit e tija që për plot do thot me gjallëri dhe me thirrje të rinis për mu ngrit dhe për mu bashkua përsëri dhe me rikthye muslimanët atë nderin dhe sherefin e tyre që e kanë pas. Çka po thot Allahu xhaleshanu në Kur'an? Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. O kemi zbrit ju një libër, kitaben ka nekera, një libër që dëshmon për ehemiet hadhel kitab, po, fihi dhikrukum, në atë libër ju e keni, kanë thot të gjithë komentatorët e Koranit, të gjithë, fihi sharafukum, e keni autoritetin e juj, reputacionin e juj, dhikrukum, fihi quwwatukum, e keni forcën e juj, dhikrukum, fihi quwwatukum, wa sharafukum, wa izzukum, edhe atë
si me thonë, atë hejbetin apo atë madhështin tuaj superiore, të gjitha këto i kini në këtë liber. E problemi tani është, tek ne sot, që nuk po mujmë na për me e funksionalizua, dhe më përfitu nga ky liber ashtu si duhet. Ky liber Kurani, plot mrekulli, plot mugjize, plot bereqet, plot hajër, plot udhëzime, plot parime, mirë po, ne tash nuk po dimi apo hajrin. Ummeti ma i dopt kemi qillu, populli ma i dopt, të drejtat ma të shkelura në botë, të drejtat e kujt janë, të drejtat e muslimanëve. Ku po bon luftra mas shumëti, ku po derdhe gjaku mas shumëti, trojet muslimanet dhe trojet arabe. Ku po mbytër muslimanet dhe ku po masakrohen, ku po bon gjenocidi, ku po shkelet e drejta e tyre, trojet muslimanëve, tokat muslimanëve. Kush po vdesmet për anije duke kaluar në për dete e në për lumet e ndryshëm, e duke vdekur, e duke ungrir, e duke valte dete duke i qitur jashtë, muslimanët. Po kush po kthehet prej kufive, prap, po i jipet e drejta e banimit, përsëri po i merret drejta e banimit, prej muslimanëve. Çka tregon kjo vëllezër? Që nga koha pejgamberit alayhis salam unë shkova shumë rapa e lidhe me histori, 1400 vjet. Shkuam kështu për vjet, pas ta fillon dal gadal te këtë gjendje poshtë. Kjo çka tregon këtu? Çfarë indikacione ka këtu? Këtu ka shumë indikacione, shumë ka çka të flasim dhe shumë do thot ka t'jamaj, çka të bëjmë. Muslimanëve ka ardhur koha tani, ka ardhur koha dhe çdo minutë çka vanohemi ne, ajo është në dëmin tonë, që na edhe njëherë t'i japim vetes me bismillah një ngritje. T'i japim edhe njëherë vetes na një haz, një vrull, që të marim edhe njëherë rrugën dhe mos të ndalemi. Jo mu dopsue, jo mu dorëzue me këtë gjendje që në ka kapluar të gjithëve. Tani është koha dhe kjo sfida ma madhe që sot rinia islame nuk po kanë një shembull me ndjek. Të gjithë bota islame, para 3 javë ishim në Malezi në konferencët internacionale me 150 dietar nga anë mban bota për shlirimin e Kutsit dhe Aksas. A dini çka ishte tematika e konferencës për 3 ditë? Nuk ka zgjidhje se si me rikthyer në zgjidhje Aksan, me çliru atë vend, vetëm nëse bashkohemi dhe bëhemi një të gjithë. Unity, anglisht kështu ka qenë, të shëllar anglisht të tregoj. Unity as a basis for Aqsa liberation. Bashkimi i gjithë muslimanëve si bazë, si start për me e çlirua Aksan dhe me i çliru gjitha vendet tjera. Pa u bashku dhe më thënë, el-wahdatu, esas li tahriri l-Aqsa, për me çliru Aksan. Edhe ne në muslimat e Ballkanit nuk kemi qare pa u bashkue në një platformë, gjitha muslimanët të troje tona që ka jemi, nëse dojmë na do të për me rikthye drejta tona dhe reputacionin tonë që na kanë marrë të tjerët. Muslimanët e Malit Zi, muslimanët e Bosnjës, muslimanët e Shqipërisë, Maqedonisë, e Kosovës, po edhe të Preshevës ku jemi atje, pa tjetër na duhet bëjmë një reformë vëllezër, o studentë o efendiler o xhallar, pa tjetër na duhet me e bo një reformë dhe me zgjedh një lider toni që na i përpartson drejta tona në nivel rajonal apo nivel global ndërkombëtar. Mjaft më me temat aktuale, personale të ulta, të dobta. Dersi i xhamis, vetëm brenda mureve të xhamis, deri sot po t'inglon, po jehon. Po lypim ky bereqet i xhamis, me dalë edhe jashtë këtu në lagje, me dalë edhe në rrugë, po dalë edhe në shkollë, po dalë edhe atje në parlament, dalë edhe atje në qeveri, dhe me i tregu popullit me plot respekt dhe me plot krenari, ja për edhe na jemi gjallë. Nuk bën me na në shkalua, nuk bën me na i shkel drejta tona, vajzat tona nuk kini drejt që mi përjashtu nga shkollat, nona tona, motra tona, gratë tona, nuk kini të drejt, se jemi një popull me 97% dhe thët përkatësi islame në këtë vend, historikisht autokton jemi musliman,
nuk jemi ardhacak, doshlaka, nuk jemi do thot në këtë troje. Edhe kështu muslimanët e Maqedonisë e Shqipërisë, të gjithë me qenë të bashkuar në platformën e një ummetit. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun dhe fa'budun, ka dy ajete janë. Ky ummeti juaj është një ummet. Një ummet edhe unë jam Zoti juaj. Çka po ndodh në Malezi, në Indonezi, në Brunei, në Myanmar, atje larg, në Burma, çka po ndodh në Palestinë, çka po ndodh në Siri, çka po ndodh në Jordani, çka po ndodh anë ban botës, edhe ti duhesh me qajt për dhimbjen e tyre, vëllezër të ndershëm. Ka ardhur koha tani që na ta ristartojmë edhe një herë veten tonë. Ta rikthejmë do të thotë ajo që është grabitur nga ne, na e kemi pas, po është grabit. Na është vjedh ajo forcë, ajo superioritet, ajo udhëheqje e ndriqueshme islame. Po nga Evropa kanë dalë kryqëzata, po nga Evropa ka dalë komunizmi, po nga Evropa kanë dalë inkvizicionet, i kanë pjek muslimanët e Spanjës, fora, barbecue, i kanë pjek. Po, në emër të kishës, në emër të fesë. Po nga Evropa kanë dalë gjitha zezat, çka i dini edhe çka nuk i dini. Ndërsa nga historia islame, civilizimi islam, unë me plot respekt i thras intelektualet shqiptar në ta tregojnë diçka çka kanë bërë keqja muslimanët gjatë tërë historisë. Pse ata mos me e dasht dinin islam? Pse ata, që shta dhe hoxha jonë në fillim, mos me pasa një orë fillestare për fëmijët tanë në shkolla për jetën dhe biografinë e Hazreti Muhamedit alayhi salatu vesselam? Pse? Në rregull, figurat kombëtare nuk po jem asajde, nuk po i prekin. Është pjesë përbërëse i shtetit, hiç po jem asajde. Mirë po, që tu tash pyetje, pse? Gjajën më shtrenjtë që e ki ti në zemër, që e ka mu në zemër, që je gjendje me vdek ti për Resulullahin. A jemi të gjithë gati me vdek për Resulullahin? Pa dyshim. Pse tash dikush neve do thot më na hek këtë drejt pi zemrës? Pse nipi jem e nipi yt mos me pas drejt me ndëgju mësuesin aty? Pse mësim besimi fetar mos më fut në shkollat tona këtu? Në Serbi e kanë bënë plus në Preshev. Shokët e mi në Bujanos, ata po shkojnë për japin ders me gjybe. Kemi mësuar Siri me ata shokët. Po shkojnë në orë edukata islame, për jep dersin, edhe po del, po vjen pastaj priftja po popi me uniformën e tij, për jep dersin, po shkon kjo mesele pa ku ne far problemi. Kështu bëhet edhe shumë institucione islame në përbot, në Gjermani, në Austri, në Amerikë, do të vinë përfaqësuesit të gjitha religioneve pa problem. Po në Kosovë, pse kështu? Një përgjigje shkurt, kjo dalë epitemës, një përgjigje shkurt, pse kështu? Mos u habitni se studimet tona, analizat tona, gjatë tërë këtyre 30 viteve sa jemi larguar nga Prizreni, po shkrimet tona, sipas edhe analizave të studiosëve të mëdhej, historianëve të mëdhej, historia jonë shqiptare, o vëllezër të ndershëm, është histori helmuar, histori e shtrembruar, histori do të thotë plot rrena e plot gënjeshtra, ka dezinformata pa pikë dhe pa presje për islamin dhe për andorinë islam. Osmane. Për që të arsye, kjo gjenerat tani, këto kolegë, shok që i kemi në parlament, në shkolla, drejtori shkollës, o shefi i departamentit, mos u habiti se është edukuar në këtë periudhë shkollore me këtë histori të helmuar. Prandaj imazhi i tij, kuptimi i tij ka me dalë normal negativisht, rezultati ka me dalë negativ. E këto është tani një obligim për historianët, për intelektualët, për rinin, që njerëz objektiv, njerëz të drejtë, e të sinqert, ta themelon një ekip, një institut për rishkrimin e historisë. I'adat kitabet e tarikh min jadid. Për ta rishkruar historinë reale të shqiptarëve, historia antike dhe ajo moderne. Historia shqiptare nuk guxon mu harru nga historia e perandorisë osmane. 600 vite janë mesele këtu, o vëllezër të ndershëm. Tu arkivat e shtetit Osman në Turqi, në asgjë s'kemi zbuluar sot neve arkivistat, të thonë specialistët më të mëdhenj të arkivave, thonë ne kemi qenë të aftë me zbulu vetëm 10-15% të dosjeve të perandorisë. Nuk kemi akses akoma për me pa realitetit që ka ndodhur këtu.
Kur do të perandori nuk është bë zullum ndaj serbit, ndaj atij që është katolikut, ndaj përkatësie të feje tjetër, asnjëherë zullumi nuk është ushtruar. Dhe asnjëherë shteti Osman se ka përdorur shpatën me zor miqtin fe. Kjo është deklarata e anglezëve vllazën, jo e shqiptarëve. I kemi në referencat tona në librin tonë doktrinat e tefsirin e trojës shqiptare. Janë deklaratat e anglezëve dhe të bosnjakëve dhe të turqëve dhe arabëve plus edhe historianëve shqiptar të doktor Muhammed Pirakut, e Hakif Bajramit, e Skenderizës, e tjerë, që të thotë çka është mësuar për shkolla, krejt është helm. Për që të arsye kjo gjenerat tani është anti-islame dhe nuk ka përkraje dini islam sa duhet. Kjo ishte do të si dalje e kësaj temës, po kthehemi tani te tema jo kështu, që është koha tani na të ristartojmë edhe një herë. Si bëhet ky ristartim? Ju e dini të gjithë që ky ristartim i ka dy kushte. Falni pak. Bismillahirrahmanirrahim. Ky ristartim i ka dy kushte. Kushti i parë është na me qenë gati, liderët me qenë gati, rinia me qenë gati, po dhe dashuria pi palës tjetër, gatishmëria pi dy anëve. Nëse doni ndryshim, nëse doni edhe njerë me rikthyje atë jetë, atë histori të ndryshme të kaluarën, duhet do të thotë jo vetëm dashuria pi një palë me qenë nga lideri, po edhe nga ymeti, nga vartësit apo nga djegësit. Duhet dy palët do të thotë me hecë në këtë drejtim. E këtu pa dyshim është edhe obligimi joni, është edhe obligim do të thotë intelektualëve në përgjithësi, po që të ulen me një tavolinë dhe ta themelojnë një komision, një institut, po për hulumtime, thuajnë historike, hulumtime fetare, hulumtime arkeologjike, gjitha emrat për ta parë të vërtetën. Kjo nuk është marrë, as nuk është gjuna, po kjo është farz o vëllezër të ndershëm. Se për ndryshe ne do ngelim këto provime do thotë me këto derset e tona të rëndomta brenda xhamive, me këto derset që do shta jeni bë dhe hafuzllar, po që nuk duhet me rrejt, nuk duhet me vje dhe duhet që shtu më falë 5 vaktin. Na, unë e besoj që këtë provimet i kemi dhonë që mëti, nuk kem nevojë më me hub kohë për këto gjana, ymeti është gati, imanin e kanë, po tani duhet me kalu me një nivel tjetër, pak në aspektin social, në aspektin po ekonomik, në aspektin moral, në aspektin politik, po se si dini islam funksionon. Për marrë këtë mesele tani, apo me pas një imazh të mirë të pastër, kuptoni më men që dini islam me ajetet e Kuranit dhe me hadithet e pejgamberit alayhi salatu vesselam, të gjithë dietarët islam e kanë parapash që i ka 7 sisteme. Sa sisteme? 7 sisteme. Sistemi i besimit, se si mu falë, se si me dasht Allah, se si me dasht pejgamberin, kjo sistem kryen veti në bazë, temel, pa këto nuk banë. 33 vite, 50 vite, 40 vite hoxha e shkreu jetën e tij edhe për me e komentuar me bon të udhih ve ilah me bon të bjen dhe bejan këtë meselet e besimit. Pas këtij niveli, muslimanët dhe xhamati duhet me kalu klasën e dytë. Tani sistemin moral. Që kena mësuar besim të Allahu xhaleshanuhu, kjo duhet të reflektoj në gjuhën tonë, sjelljen tonë, moralin tonë, kur dalim edhe jashtë, me populli me thë shifni pra xhamia çka po bën, çka po edukon. Kjo sistemi numër 2, pas sistemit akaidologjik vjen sistemi moralit. An-nizam al-aqdi, thumma nizam al-akhlaqi. Creedal system and moral system anglisht i vjen. Pastaj vjen family system. Nizam al-usra, se si kjo rini me formu familje. Këtu ka fjalë, ka debate, ka derse, ka kushte, se si du me gjithë nusën. Po, pastaj se si fillon jeta me nusën e me shoqen. Pastaj kur vjen djali, çfarë obligime shtohen atë jon, kryen veti sistem, kryen veti. Obligime sa të dëni. Kjo sistem kryen veti që ka të bëjë me Islamin dhe me Kur'anin. Pastaj kemi prej nidhamul usra, e kemi nidhamul mujtama. Social system, sistemi social. Na veç për vete me bë mirë se vapa, veç na me shku në xheneta, jo bre, do të dhe popullin me marrë mas mirë, do dhe këtë shoqërina ta shpëtojmë nga droga, ta shpëtojmë do thot nga prostitucioni, ta shpëtojmë do thot nga vetvrasja,
Po lajmet janë shokuese, unë nuk po me besu që ka ndodhur Prizremin ton të dashur, Prizremin ton islamik apo musliman, vrasjet e trinëve, po vrasje jo vetëm e trinëve, po edhe vrasje e prindërve nga të rinjve. Po kjo nuk ka ndodhur, s'kemi dëgjuar, ndoshta edhe kohën e komunizmit nuk kam dëgjuar që ky krim e ky gjëna ka ndodhur ndonjëherë. Shqipni çfarë gjendje na kemi ardhur, edhe çka kanë bë media dhe fuqitë e huaja ku me pru islamin dhe muslimanët këtë gjendje. Krimet më të rënda më bën vendin ku janë me një përqindje më të madhe muslimane. Këtu normal, një lider i mirë e rregullon edhe sistemin social. Po sistemi ekonomik pastaj numër 5 e financiar, edhe ajo është sistem kryen veti, me bankat islame, me burimet e fitimit islam, me kompani islame, se si ta përfitoj mallin, pastaj se si të jipet taksa islam apo zeqati 2.5%, po se si do të luftohet varfëria dhe nuk guxon në Prizren as në këtë Kosovë, as në botë me pas ndonjë të varfër. Pse? Sistemi islam, financat islame ja garantojnë jetën e tij dhe bazike njerëzore që nuk guxon ai me tu i varfër. Pastaj kemi edhe sistemin politik. Çka na tha hoxha më herët, dinëve daule. Islami është edhe fe edhe shtet. Ai i cili mundohet me largu islamin nga arena politike, nga atmosfera politike, nga qeveria, ai njeri nuk e ka kuptuar dinin islam. Ai njeri ka nevojë më edukuar edhe në medrese, e me i marr edhe një herë me bismillah shartet e islamit e shartet e imanit, po e me mësuar që feja islame nuk dahet prej qeverisë. Se vetë pejgamberi alayhis salam kur ka ardhur prej Mekës në Medinë, çka ka vënë? Ka themelu qeveri, ka themelu kushtetut, ka themelu të drejtat e njerëzore të feve të ndryshme dhe ka vënë sistem, ka vendosur sistem dhe rend shoqëror. Rend shoqëror do me thonë që nuk guxon më thyje. E ky është edhe sistemi politik, se çfarë lideri na duhet neve me gjithë dhe me na udhëheq. Pastaj kemi edhe sistemin e wakufeve, këto fondacione bamirëse të muslimanëve, të besimtarëve, në rast se shteti islam, muslimanët bien në kolaps, falimentojnë, humbin, bodën një problem, atër vinë këto resurset, këto fondacione dhe vakufeve, këto burime që ka e do thot në kanë lënë neve të parët tanë, edhe këta ndihmojnë shteti mos me u rrezikua shteti dhe lider dhe me pas bazë se ku mund mbështet. Me këtë prezentim, do me thë vetëm bëne pikat i këmprejk, se normal me student në universitet, për një çështje na një semestr, 15 javë flasim, për sistemin e moralit, vetëm. Detajlisht morali i pejgamberit alayhis salam, me familjen e tij, me shokët e tij, e me muslimanë, me jo musliman, 15 javë, 4 muaj. Sistemi familjar, 4 muaj, me eduku e me kuptua çka është familja, e jo sot sfida tjetër e rinis islame çka është, po periudha paramartesore, po martohem, s'po martohem, po periudha e testimit, do me thonë, apo më pëlqen, apo s'po më pëlqen, po edhe kur po bashkohen, as një javë, as 2 javë, do shta një periudhë të shkurt, valla jo, s'po mujnë me qu obligime, po duhet me punu, jo pa pun, ande këndej, shkatrime e shkurorzime, i kom shënuara statistikat, po harova mi prosante. Në Kosovë, shka jenë statistikat e fundit të shkurorzimeve, nuk jo a mërë mendja. Na kemi kujtu që në Arabia atje është, atje shumë bukur jenë lartë jenë statistikat e shkurorzime, mbi 20% jenë në Katare, në Dubai. 20%. Jo, po të vitash me lajme sakta, me studentët e mi. Kur po vjene ku po shkon në, po kam sesion apo takim me gjyqtarin, ku mahkeme në gjyq. Për çka? Për qështu si jemi ndajt. Kjo fjale jemi ndajt, me në fasalt, me në zogji, arabisht. Kjo ishte shumë diçka, do me thonë, dhimbje në zemër për një mësuse, për një hoxhe, për një dietar, po ata 3, po për një herë një shkatruar. E normal tani mediat e huaja, qeverit e huaja, ata që e kanë rëzua perandorin islame, osmane, fundit, akoma ata vazhdojnë duke punu ditë e natë që na mos përmujt bequ kokë. Po kjo është një zullume dhe njerë për them, një padrejtësi, një shkeli drejtave tona, një ndërhyrje në menaxhimin e problemeve tona sociale dhe fetare, po
Se na nuk po ndërhyjm në Belgjik, as në Suedi, as në Finland, se si ata menaxhojnë jetën e tyre. Unë nuk di që ndonjë musliman i Arabisë, po apo i Pakistanit apo i Turqisë ndikon te ata dhe përzihet punët e tyre. Ndërsa ata, si në botën arabe, si në edhe këtu te na, shumë po ndërhyjnë dhe ja pra çka është edhe rezultati është llam ta kam, ketë jemi prishë, jemi shkatru. A më dorëzu? Pyetja fundit dhe po mbaroj bisedën tani. Jo më dorëzu. Çka më bë? Është koha tani për mu ristartu edhe një herë për me gjetë një grup të rinj që ne ata të rinj me gjetë një përfaqësues të tyre, po dhe me dalë me një program, me një platformë, edhe me dalë dhe mi u bë rival atyre çka i kemi në qeveri, në politikë dhe me themelu një parti. Ta që si me një partia pajtimit, partia dashurisë islame, partia prosperitetit, partia e mirësjelljes, partia e progresit, partia e pajtimit, s'ka problem të emri, bëjmë edhe na që shka bo profesor doktor Muhammed Zukorliqi, rahmet i pa shpirtin e Sanxhak, 20 vite aja mbajti gjyben byfti i Sanxhakut, kur erdhi koha dhe nevoja, e heki shallën dhe heki gjyben dhe u fut në parlament të Serbisë. Ju dini më mirë se çfarë roli dhe fjalët e tija dhe ligjëratat e tija çka ka bën. Prandaj vllazën duhet me marrë në shembull prej tyre, ma afër që kemi. Nuk po them po shkojmë Pakistan në Malezi, çka bëjnë partitë islame apo në Indonezi, ja, kushi i kemi. Që dhe na me dalë me dëpërtu, kur del dikush në parlament e sulmon shamin, e na sulmon edhe neve xhamia, dhe na i sulmon iftarët tona, na i sulmon hoxhallarët tona, na i sulmon mjekrat tona, na i sulmon rinin ton, na sulmon të drejtat tona për xhami, atëherë del dikush prej nesh që është profesional, pa gjybe dhe pa shall, edhe i bën ball atij dhe e sfidon ata. Sikurse Rahmeti Zukorliqi, rahmeti pa shpirti. Enes Kariqi, po e profesori jem rahmeti pa shpirti, Fikret Karqiq, po e mos flasim pastaj për ulema të tjerë. Dietarët e Bosnës na kanë kaluar neve në këtë aspekt. Na shqiptarët i kemi pas temat e debatimit, e diskutimit, e seminareve, i kemi pas në nivel më të ulur. Ndërsa në kohën e Hafez Ali Korçës me 1900, 1920, 1930, kohën e Zogut, vetëm referojuni revistës Kultura Islame dhe Zani i Nalt i Shqipërisë dhe komentimi i Koranit Hafez Ali Korçës dhe Hafez Ibrahim Dalliut, keni me pas e çfarë nivelit të debatit kanë pas ata. Ndërsa na sot nuk po mëjmë do thot me dalë nga temat aktuale dhe temat personale. Është koha të ngritemi në nivel botëror ndërkombëtar, sikurse dietarët e Bosnës dhe t'i kthejmë ato drejtat tona në mënyrë, tash po them edhe si hoxha, demokratike, me të drejtat tona legale, dhe t'i dalin me platforma dhe me programe konkrete, jo vetëm me llafe, po dalim me program. Libri im i fundit, Leadershipi i suksesshëm, një lider i suksesshëm që kemi punu afër 5 vite, është doktoratore 2 e jona, shqyqër Zotit që kemi punu, se si arrijet ky qëllim, se si përgatitet një lider, se si dalem nga këto krizat me paqe, e me dashuri, e me respekt, e me mësim, e me angazhim, pa i bë problem askujt, pa i bë të lashe askujt. Po vetëm duhet një riorganizim, një ristartim, dhe me izën Zotit bereqeti duhet më ardhë. Ju falenderoj për nderin dhe respektin për kohën. Allahu ju shpërbleft të gjithëve që keni ardhur në ndëgjuar. Allahu shpërbleft hoxhën tonë që na dha mundësinë e fjalimit. Walhamdulillahi rabbil alamin.